Përshëndetje të gjithëve, unë jam Sibora Bitri dhe bashkë do të jemi në Breaking News dhe nisim të hapësirë informative me zhvillimet kryesore. Nisur nga operacioni, nga mega operacioni në nivel kombëtar i SPAK dhe arrestimit të disa personave ku banesat e tyre nëpërmjet kontrolleve u gjetën rreth 3 milion euro para, apo gjithashtu edhe flori, bijuteri të shtrenjta apo dhe auto mjete luksoze. Ditën e djeshme gjykata caktoi masën arrestit me burg për 9 antarë, për 9 personat e grupeve kriminale, ndërsa sot do t'jenë për para gjykatës 5 personat e tjerë, lidhen për detaje me Ermal Vije. Ermal, të përshëndes, në lidhje me mega operacionin për personat e arrestuar, ditën e sot me para gjykatës 5 të tjerë, të cilët vuajnë dënimin në institucionet e vuajtjes dënimit, pra ndodhen në burg. Po vuajnë dënimin si bora ose janë të arrestuar për ngjarje tjera kriminale, për sa kohë nuk është dhënë ende një vendim ndaj tyre. Ditën e sotme përballë gjykatës do të dalin 5 persona të tjerë, të cilët dyshohen si të përfshirë në operacionin e madh në të cilin prokuroria posaçme lëshoi 50 urdhër arreste, si të përfshirë në disa ngjarje të rënda kriminale të zbuluara nëpërmjet aplikacionit Sky dhe EncroChat, ku u evidentuan antarë të grupeve kriminale, kryesisht antarë të grupeve kriminale të financuar nga Ervis Martinaj dhe Arben Doka nga njëra anë dhe nga Durim Bani, Bami apo dhe persona të tjerë nga ana tjetër, për të cilët prokuroria posaçme thotë se tashmë ka zbuluar disa ngjarje të rënda kriminale, atentate të ndërsjellta ndaj njëri tjetrit, teksa ka dokumentuar me prova dhe me fakte se e implikimin e këtyre personave kryesisht për sigurimin e kushteve për të kryer vrasje të ndërsjellta dhe për eliminimin e njëri tjetrit. Nga njëra anë, Durim Bami ka tentuar disa herë eliminimin e Ervis Martinajt dhe Arben Dokës, dhe nga ana tjetër Arben Doka dhe Ervis Martinaj të dy së bashku kanë tentuar eliminimin e Durim Bamit apo edhe të Leonard Dukës e Fatmir Hysenin nga ana tjetër. Kështu ditën e sotme përballë gjykatës do të njihen me një mas tjetër sigurie Emiliano Shullazi, Besian Xhixha, Enver Diva, Gjergj Sukali dhe Albert Zaja. Të 5 këta persona qëndrojnë në ambientet e paraburgimit apo janë dënuar për ngjarje tjera kriminale. Kujtojmë në fakt që Emiliano Shullazi, një emër shumë i njohur i botës së krimit, momentalisht është dënuar nga gjykata e shkallës së parë dhe ajo apeli sa i takon gjobëvënies ndaj biznesmenit Ylvi Beqa. Gjithashtu ndaj Emiliano Shullazit është një tjetër ngjarje për cilin ai është ende në fazë gjykimi, kjo sa i takon një bashkëpunimi, le të themi, me pjesën tjetër siç janë Lulzim Berisha, Pleoren Dervishi, Viktor Imeri apo dhe persona të tjerë, të cilët dyshohet se në vitin 2005 kanë ekzekutuar Klodian Saliun në Durrës e gjithashtu kanë vendosur tritol në ashensorin ku humbi jetën Vajdin Lame në vitin 2005. Ndërsa një emër tjetër, siç është ai edhe i Besian Xhixhës dhe Enver Divës, rezultojnë në një atentat të ndodhur në vitin 2020 ku humbi jetën një biznesmen i cili është ekzekutuar nga një person vrasës me pagesë. Këta persona janë gjykuar dhe janë dënuar nga shkalla e parë sa i takon kësaj ngjarje, ndërsa Gjergj Sukali është për një tjetër ngjarje të rënd kriminale, siç janë porosia apo dhe vendosja e tritoli kryesisht në zonën e Kamzës. Dhe Albert Zaja i fundit akuzohet si i përfshirë në atentatin e ndodhur në vitin 2020 ku humbi jetën një person në qytetin e Firit. Të gjithë këta persona ditën e sotme do t'ju komunikohet një mas tjetër sigurie, si të përfshirë në sigurim kushtesh për të kryer vrasje, ku sipas prokurisë së posaçme pikërisht Emiliano Shullazi bashkëpunonte me grupin e Arben Dokës dhe Ervis Martinaj, teksa përcilte porosi për apo dhe lokalizonte apo jepte informacion sa i takon vendodhjes së Durim Bamit dhe kërkonte ekzekutimin e këtij të fundit. Të gjitha këto ditën e sotme në orën 10 gjykata e posaçme do t'i komunikoj masat e sigurisë arrest në burg të kërkuar nga ana e prokurorisë për këta persona, por edhe për personat e tjerë të përfshirë për të cilët prokuroria pretendon se ka zbuluar disa ngjarje të rënda kriminale të ndodhura në harkun kohor të viteve të fundit, në fakt duhet thënë, ku përfshihen atentate, sigurim kushtesh edhe apo edhe trafik të lëndëve narkotike. Ermal, faleminderit për raportimin dhe na mbajtë të përditësuar për çdo informacion në vijim. Ndërkohë ecim me zhvillimet, krijuan 3 shoqëri tregtare për të kryer importet mallrave në favor të tregtarëve të ndryshëm. Një person është arrestuar dhe të tjerë po jetojnë në gjendje të lirë. Përmes një skeme mashtrimi, ata bashkëpunonin për të shmangur detyrimet tatimore. Dëmi i shkaktuar buxhetit është 53 milion lekë dhe nga hetimet e prokurorisë Tiranës rezultoi se këto subjekte kanë kryer importet mallrave të ndryshme të cilat i janë përdorur për rishitje nga subjekti kundrejt pagesës.
Zbulohet skema e mashtrimit të një grupi që krijonte subjekte tregtare importi, duke shmangur detyrimet tatimore. Pas hetimeve disa mujore të prokurorisë të Tiranës, rezultoi se shtetasit Sergjo Mahmutaj, Zenel Ruzaj, Endi Stafa dhe Panajot Kristo krijuan tre shoqëri tregtare për të kryer importet në favor të bizneseve të ndryshme, që këta të fundit të marrin produktin pa faturë. Gjykata e Tiranës ka caktuar masën arrest me burg për Sergjo Mahmutajn, i cili ishte në krye të skemës, ndërsa detyrim paraqitje është vendosur për tre tregtarët, Zenel Ruzaj, Endi Stafa dhe Panajot Kristo. Këto shoqëri kanë funksionuar si nip të shëtitës, dhe tregtarët që fshiheshin pas këtij aktiviteti kanë përfituar të ardhurat duke mos i deklaruar xhiron reale, shmangur detyrimet tatimore dhe duke i shkaktuar buxhetit të shtetit një dëm prej 53 milion lekësh. Nga hetimet rezultoi se këto subjekte kanë kryer importe të mallrave të ndryshme, të cilat janë përdorur për rishitje nga subjekti kundrejt pagesës. Sergjo Mahmutaj ka përdorur të dhënat e tre tregtarëve, Zenel Ruzaj, Endi Stafa dhe Panajot Kristo, me të cilat ka regjistruar këto subjekte dhe ka kryer çdo veprim në emër të tyre. Këta shtetas kanë konsumuar elementët e veprës penale, krijimi i skemës së mashtrimit në lidhje me tatimin mbi vlerën e shtuar, fshehje të ardhurash dhe moskallëzim të krimit. Gjithashtu, dyshohet se në këtë skemë kriminale mashtrimi janë të përfshirë persona, subjekte të tjera, studio kontabiliteti, si edhe funksionar të administratës shtetërore, për të cilët vazhdojnë hetimet dhe veprimet procedurale për të dokumentuar të gjithë veprimtarinë kriminale. Një 40-vjeçare nga Lushnja, e kthyer në shtëpinë e prindërve pasi ndodhi në prag të divorcit, është plagosur nga babai i saj, i cili më pas është vetë vrarë. Ngjarja ndodhi pas ditën e kësaj të diele, ku dyshohet se pas konfliktit të çastit, 82-vjeçari plagosi me armë gjau 40-vjeçaren, e cila ndodhet në gjendje të rëndë në spital. Me armën që plagosi rënd të bijën, një 82-vjeçar nga Lushnja i dha fund jetës. Ngjarja e rënd ndodhi rreth orës 15 së dielës në lagjen 18-torit të qytetit. Buri me thanë se atë e bi patë një konflikt të çastit, gjatë të cilit 82-vjeçari Behar Musaku mori armën e gjahut që e kishte me leje dhe qëlloj ndaj vajzës Rudina Musaku. Pasi e plagosi rënd, i moshuari vrau veten. 40-vjeçaria u përsoll në spital ku ndodhet nën kujdesin e mjekëve në gjendje kritike për jetën. Burime nga komisariati Lushnjës thanë se Rudina Musaku, nën e dy fëmijëve, kishte një javë që qëndronte në shtëpinë e prindërve, pasi ishte në prag divorci me bashkëshortin. Për zbardhjen e arsyeve dhe rrethanave të ngjarjes, policia ka marrë në pyetje dhe anëtarët e tjerë të familjes Musaku, të cilët ishin në shtëpi në momentin e konfliktit. Mirë, do ndjekim në këtë moment e drejtë për së drejtë një takim sa i takon diskutimit për strategjinë e uljes së dosjeve në numrit të dosjeve në gjykata. Është i pranishëm i ngarkuar me punë SBA-n Tiran Wisner, ministri i drejtësisë Ulsi Maja, dhe në këtë moment është duke mbajtur fjalën kryetarja e KLG, Këshillit të Lartë Gjyqësor, zonja Nauri Dallagami. Koncepti i cili si pikë fundore ka gjykatën. Në fakt nuk dua të ndalemi sot tek shkaqet që na kanë çuar në këtë situatë, sepse backlogu ka qenë një problem kronik i sistemit tonë, por në fakt në nevojën që sot të ngrihemi mbi interesat dhe pozicionet personale dhe institucionale. Në fakt sot është koha për veprim. Për KLG nuk është hera e parë që propozon masa me karakter strategjik dhe që prekin sistemin apo gjukata të veçanta, si që është rasti i udhërëfyesit për gjukatën e lartë, të cilën sot, me gjithë debatet që pak kush në fakt i mban mend, ka dhënë rezultate konkrete. Po edhe hartën e regjysore, e cila për herë të parë, pas shumë vitesh i kthen sistemit në parametrat e ligjit dhe të eficiencës, përsa i përket konceptit të një gjykate në shërbim të qytetarit. Masat e parashikuar, që në fakt do prezentohen nga antarët e grupit të punës, lidhen me mbajtjen e funksionit bazë të sistemit në planin afashkurtër. Ashtu si kurse dhe ndimojnë, në sigurimin e efikasitetit dhe standardet evropiane të SEPEZ-it dhe nevojave të shoqërisë dhe të qytetarëve. Këto masa në fakt të propozuara, që nga çështjet e ambienteve dhe hapësirave të gjykatës, çështjet e teknologjisë së informacionit, fuqizimin e personelit ndihmës dhe kapacitetet menaxheriale drejtuese të gjykatave, propozimit për ndryshimet ligjore me natyrë procedurale dhe deri tek sistemi i filtrimit të çështjave IPUT, apo i trajtimit të ankimeve dhe rekurseve të përsëriturat që ngarkojnë sistemin, nuk janë as pak të reja.
Ato janë mjetet të cilat janë testuar sot në vendet e Këshillit Evropës, ashtu edhe nga vetë Gjedonjaja, që sot rëndom fakt përdor sisteme të filtrimit të çështjes, ku ka një praktik gjyqësore të konsoliduar ndaj tyre dhe që kërkojnë shqyrtim gjyqësor të thelluar. Por pa tjetër që në fakt kjo e fundit kërkon një mëndësi të re, për të cilën ende duhet punuar fort. E përsëris që një strategji të jetë e sukseshme për një çështje me karakter kombëtar, siç është beklogu, kërkon një bashkërendim me të gjithë aktorët, me Ministrinë e Drejtësisë, ashtu edhe me Kuvendin. Ashtu siç ishim bashkë në fakt në të njëjtën frymë si gjatë hartimit reformës në drejtësi, ngritjes dhe mbështetjes së institucioneve të pavarura dhe hartës së re gjyqësore. Në këtë frymë bashkëpunimi, debati konstruktiv dhe përmirësues, jam e bindur se së shpejt do kemi rezultatet konkrete të cilat na nderojnë të gjithëve së bashku. Prandaj për mua ka shumë kuptim fjala që në mos sot, kur, në mos ne, kush. Le të jemi bashkë edhe një herë për hir të qytetarit sot, po edhe për ata që do të kujtohemi nesër, jo për çfarë lam pa bërë, por për atë që lam pas dhe që patëm kurajo që ta çojmë deri në fund. Tani kam kënaqësinë fakt që t'ja jap fjalën shkëlqësisë së tij, zoti David Wisner, i ngarkuar me punë i ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Zoti Wisner, fjala për ju. Shëndetje. Thank you so much for having me today. Thank you, obviously, Madam Chairwoman, Minister Manja, valued and dear friends from the government of Albania, from the independent justice institutions, from other institutions that are helping Albania along its path. I wanted to start today by acknowledging something that I think is important, is that you all have a really hard job. We have to acknowledge that I think duhet ta pranojmë këtë dhe për të bërë përpara është e rëndësishme dhe është diçka që ju e keni nisur tani më ta bëni, por ky në fakt është hapi i parë dhe ndërsa ne jemi duke hyrë në këtë stinë olimpike dhe kur mendon për Shqipërinë është njësoj sikur të jeni përpjekur të kaloni nga një person i cili thjesht qëndron ulur në një koltuk, në një atlet olimpik dhe të mendosh në 30 vite është thuaj se një kohë shumë e shkurtër kur mendohet e gjithë koha. Dhe ju këtë gjithë keni bërë një punë të jashtëzakonshme dhe dëshiroj ta nis me këto dy mesazhe dhe pozitivitet. Ju keni një punë të vështirë dhe keni bërë gjithashtu një punë fantastike, por tani më mbetet më shumë për të bërë dhe ne jemi krenar si amerikan dhe si ambasadë të bashkuara këtu për shkak se bashkëndajnë vlerat e përbashkëta të demokracisë, të drejtave të njeriut, sundimit të ligjit. Këto parime janë thelbësore, sikurse është dhe trajtimi i drejt i qytetarëve. Dhe në thelb të demokracisë e cila ofron diçka për njerëzit e saj, në fakt është angazhimi që ajo ka për njerëzit. Dhe di që kjo çështje me cilën po ndeshemi tani mi është pjesë e bisedës kombëtare dhe kur flasim çështjet gjyqësore të prapambetura tingëllon si një problem teknik, ne të gjithë kemi pas imazhin e dosjeve të çështjeve të grumbulluara pirg në zyra dhe në salla gjyqi. Por numri i çështjeve gjyqësore të prapambetura është vonesë drejtësisë për qytetarët e zakonshëm. Dhe kjo strategji që ju po zhvilloni është një angazhim për të adresuar nevojat e qytetarëve dhe dëshiroj të përgëzoj kolegjën për mënyrën se si po tregojnë angazhimin e tyre duke punuar për këtë strategji. Standardet e larta ju do t'i vendosni vetes gjyqtarëve dhe prokurorëve dhe gjykatave është vërtet mbreslëns. Sekretari i Shtetit Blinken, i cili vizitoi Shqipërinë vetëm disa muaj më parë, tha që reforma në drejtësi nuk është e lehtë, e shpejtë apo e përsosur, por nëse do të jetë suksesshme, ju do t'i mundsoni sistemit të drejtësisë shqiptare që të jap drejtësi të vërtetë. Dhe dhënia e drejtësisë ndërton besimin e publikut dhe sigurinë në institucionet tuaja. Dhe kjo do të jetë me të vërtetë e vështirë. Askush në fakt nuk ka iluzion për këto, për zgjedhjet tuaja e vendosim sistemin e drejtësisë në themele të forta dhe do të gjeneroj një të ardhme në drejtësinë që plotëson nevojat e të gjithë shqiptarëve. Gjithashtu është për të theksuar dhe nënvizuar që disa prej hapave që ju keni ndërmarrë
për të përmirësuar situatën kanë qenë të dhimbshme, sepse ka qenë vetin ku ka shkaktuar ndërprerje, po ishte i domosdoshëm dhe jo hodhët atë hap të vështirë, tani është koha për hapat të ardhshëm më të ndërlikuar që janë po aq të rëndësishëm. Ju nxisë të rrokni hapat e vështirë që trajtojnë sfidat e tjera. Numri i çështjeve të prapambetura të grumbulluar në gjykatën e lartë duke i pamundur për të trajtuar aso kohë, por tani më është shembull i suksesshëm i qasjes së unifikuar dhe profesionalizmit. Gjykatat e tjera mund të mësojnë nga ky shembull. Bashkërendimi dhe bashkëpunimi mbeten çelës dhe asnjë institucion nuk mund të zgjidh i vetëm sfidat e sistemit të sapo reformuar të drejtësisë. Të gjithë institucionet dhe qeveria duhet punojnë së bashku, duhet të angazhojnë burime për të zbatuar strategjin që po diskutohet sot. Përpjekjet për përmirësuar qeverisë në shtetin ligjor dhe antikorrupsionin janë premtuese, sikurse e thash, kjo është një përpjekje olimpike. Më shumë duhet bërë nga politikanët, institucionet dhe të gjithë interesuar për një demokraci dhe për një Shqipëri më të fortë. Mund të jem këtu, të qëndroj këtu dhe t'ju premtoj që Shtetet e Bashkuara do të mbështesin këto përpjekje, do të ndihmojnë për të krijuar reforma të suksesshme për të nxitur gjithë përfshirjen, për të harmonizuar këto me kushtetutën dhe respektimin e pavarësisë institucioneve të drejtësisë. Ne sigurisht vazhdojmë të nxisim më shumë bashkëpunim ndërmjet të gjithë grupeve të interesit që është absolutisht kritik për antarësimin e Shqipërisë në BE dhe integrimin euroatlantik. Të gjithë gjykatat shqiptare dhe KLGJ-ja mund të tregojnë udhëheqësi dhe nxisin ndryshim duke plotësuar vendet vakante, zvogëluar numrin e çështjeve të parlamentit gjyqësor. Prandaj vazhdoni kështu. Vazhdoni të punoni për të gjetur zgjidhje. Jam besim plot që ju do të ofroni një të ardhme më të mirë. Ju falenderoj edhe një herë shumë. Ambasador, për fjalët, përshëndetje në këtë aktivitet dhe inkurajimin. Në fakt kam dëshirë të jap fjalën drejtuesës së zyrës së Këshillit të Evropës, zonjës Julia Rem, e cila në fakt Këshilli i Evropës është një tjetër partner i Këshillit Lartgjyqësor që në ditën një të tij. Kështu që zonja Rem, fjala për ju. Thank you very much. Faleminderit shumë. Mirëmëngjes, partner zonja Lagami, me kënaqësi pranova ftesën për të bërë bashkë në këtë event të sotmes dhe shfrytëzoj këtë rast për të ndarë me ju disa informacione në lidhje me mbështetjen që Këshilli i Evropës përmes Komisionit Evropian për eficiencën në sistemin e drejtësisë po ofron në kuadër të partneritetit tonë me BE-n. Është duke prezentuar strategji rregullumtare sa i takon çështjeve të prapambetura në gjykatë për dosjet, është i pranishëm i ngarkuari me punë SBA David Wisner në vendin tonë, është ministri i drejtësisë zoti Ulsi Imanja, gjithashtu edhe kryetare e KLG zonja Naurida Llagami, vijojnë diskutimet ndërkohë, ne shkëputemi për pak dhe rikthehemi sërish me breaking news. Jemi sërish me breaking news, por i rikthehemi aktivitetit që është duke u mbajtur në këtë moment sa i takon strategjisë rregullumtare për uljen e numrit të dosjeve të prapambetura në gjykatë. Çështja e prapambetura dua të përmbyll duke ju përgëzuar për këtë ngjarje të sotme që keni sënë në vëmendjen e gjithë secilit rëndësinë që ka bashkëpunimi për adresimin e numrit të çështjeve të prapambetura në mënyrë sistematike duke gërshetuar mjete, metoda dhe duke u rrekur të paraqisim praktika të qëndrueshme në përgjykatat tona të cilat do të adresojmë problematikën që kemi, por dhe për të garantuar që kjo situatë të mos përsëritet në të ardhmen. Ju faleminderit shumë. Shumë faleminderit, Julia, për konsideratat që dhatë. Tani fjallën e jabë zotit ministri të drejtësisë, Ulsi Imanja, që në fakt kemi shumë pritshmëri nga ju, zotit ministri, duke qënë se vini dhe nga sistemi, mbi kërkesat që ka Këshilli Lartgjyqësor, jo vetëm Këshilli, po gjithë sistemi për të realizuar qëllimet dhe objektivat e përbashkëta. Faleminderit, zonja kryetare, nderuar pranishëm, sot është një ditë e veçantë në rrugtimin e reformës në drejtësi. Madje unë nuk do të ngurojë që takimin e sotëm ta quaj një ngjarje juridike të rëndësishme post-reform, pas vettingut dhe vënjes në punë të gjitha organeve të reja të sistemit drejtësisë. Sepse strategjia që prezantohet sot hyn drejt e në zemër të problematikës më të madhe që ka sot për para syve të drejtësisre, që është stoku i dosjeve të pagjykuara, që presin me vite
verdiktin e drejtësisë. Pse u kriua stoku i dosjeve të pagjykuara tashmë dihet nga të gjithë dhe unë nuk do të ndalem të rëndis ato, sepse kjo nuk na ndihmon më dot sot 6 vjet pas zhvatimit të reformës në drejtësi për të ushqyer besimin e qytetarëve tek reforma. Por unë do ta konsideroj prezantimin e kësaj strategjie një paradigmë që forcon besimin e publikut tek drejtësia e re, sepse përpiqet më në fund të kornizoj me afate të kalkuluara dhe të përcaktuara qartë se kur qytetarët do të marrin nga gjykata shërbimet e munguara të drejtësisë. Si ministër drejtësie që një lloj si edhe ju kam peshën dhe përgjegjësinë në emër të ekzekutivit përpara qytetarëve që presin gjykimin e çështjeve të tyre gjyqësore, ndihem mirë që vetë Këshilli Lartë Gjyqësor si qeveri e drejtësisë pavarur na bëri sot bashkë gjithëve, aktorët e drejtësisë, përfaqësues të parlamentit, të ekzekutivit, partnerët tanë ndërkombëtar që asistojnë zbatimin e reformës në drejtësi, aktorët e tjerë që monitorojnë aksesin tek drejtësia, që të bashkëndajmë e të marrim përgjegjësi që na takojnë në zbatimin e kësaj strategjie të shumë pritur për gjithë ne, por mbi të gjitha për qytetarët që presin që çështjet e tyre të gjykohen. Pikë së pari, kjo është një çështje që ka të bëjë tërësisht me mirë administrimin e drejtësisë. Mirë administrimi i sistemit të drejtësisë jo vetëm garanton barazim para ligjit, por pikë së pari forcon besimin e publikut tek drejtësia. Një sistem drejtësie që propozon vetë zgjidhje për situata të tilla, të ralla, mendoj unë, siç është beklogu i dosjeve që ndikon aksesin tek drejtësia, perceptohet nga publiku si një sistem drejtësie në veprim dhe që ka në qendër të vëmendjes qytetarin. Ndaj ofrimi kësaj strategjie nga vetë Këshilli i Lartë Gjyqësor, që ka përgjegjësinë e mirë administrimit të drejtësisë dhe atë të menaxhimit të karrierës magistratëve, është një lajm i mirë për të gjithë profesionistët e ligjit e në radhë të parë për vetë qytetarët. Unë nuk dua të ndalem në çështjet më të rëndësishme që trajton kjo strategji, por do ta vija theksin tek rëndësia që ky dokument ka për Republikën e Shqipërisë në rrugën e saj drejt integrimit në Bashkimin Evropian, por në veçantë siç e thash pak më sipër për qytetarët. Të nderuar miq të drejtësisë, kryetaria e Këshillit Lartë Gjyqësor tha pak më parë që mirë, vijon të mbaj fjalën e tij ministri i drejtësisë, Zoti Ulsi Manja, në këtë takim sa i takon diskutimit për strategjinë e re për uljen e numrit të dosjeve të prapambetura në gjykatë. Unë do të lidhem në këtë moment me kolegun Leonida Musa nga Durrësi, sepse dy persona janë vënë në pranga pasi kanë tentuar që të shisin në treg para që janë vjedhur nga bankat e vendeve të BE-s. Lidhem me Leonida Musain. Leonida, të përshëndes, cilët janë dy personat e arrestuar dhe për çfarë shumë bëhet fjalë? Përshëndetje Sibora, tërë është një operacion i policisë të Durrësit i cili ka vënë pranga dy persona, Taulant Demergjiun dhe Vladimir Kokomanin, të cilët kishin ose posedonin dhe mbanin automjetin e tyre rreth 80.000 euro, të cilat dyshohet të janë vjedhur nëpër bankat e Bashkimit Evropian, kjo për arsye sepse erot e sekuestruara tashmë ishin me bojë, që ka do të thotë që janë të vjedhura diku dhe janë hequn nga seria tashmë atje në bankën ku ato mund të jenë grabitur ose mund të jenë vjedhur. Gjithsesi, policia tashmë ka vënë pranga këta dy persona, të cilët sipas dëshmive të tyre, por edhe hetimeve proaktive që ka zhvilluar policia e Durrësit, dyshohet që ato para do të shiteshin me një vlerë më të ulët se sa vlera e 80.000 eurove që ato kishin, tek disa persona të tjerë të cilët më pas do t'i fusin në tregun e zi, duke i konvertuar nëpër pikat e këmbimit të valutor, jo ato të licencuara, pasi ato mund t'i zbulojnë që janë euro me boj dhe janë jashtë serie, por tek personat të cilët dalin në rrugët e qytetit të Durrësit dhe kryesisht në rrugët e zonës së plazhit, atje ku
persona ose kampistë të ndryshëm ushtrojnë aktivitetin e tyre përgjatë vizë bregdetare përgjatë 3 muajve të verës dhe kjo është një hapësirë për të gjithë ata personat të cilët kanë erot të cilat janë të pacifikuar apo erot të cilat janë të bojatisura mund të fusin në ose mund të këmbejnë duke i mashtruar këta qytetarë apo edhe kampistët të cilët operojnë përgjatë vizë bregdetare. Po më thuaj pak, si ka rënë policia në gjurmët e tyre? Ka pasur indicie më herët dhe këta dy persona që janë arrestuar janë me precedent më parëshëm penal, ndoshta në fushën e vjedhjes, grabitjes? Policia e Durrësit ka arritur në konkluzionin që këta dy persona kishin në automjetin e tyre rreth 80.000 euro. Kanë rënë nëpërmjet hetimeve proaktive, nëpërmjet përgjimeve dhe informacioneve që kishin marrë para prakisht nga personat të tjerë dhe më pas i kanë bajtur nën përgjim, pra ka qenë pothuajse i kompletuar edhe si operacion me të gjitha detajet e tij, pasi ishin agentët e policisë kishin grumbulluar informacionin e detajuar dhe të nevojshëm për të goditur dhe për të zhvilluar këtë operacion. Sipas informacioneve që un kam nga policia e Durrësit, janë persona të cilët dyshohet se këto para i kanë marrë nga persona të tjerë, të cilët kanë bërë goditjen ose grabitjen jashtë Shqipërisë, pra në vendet e Bashkimit Evropian dhe këta janë persona të cilët do t'i shisin tek persona të tjerë. Pra nuk janë këta dora e parë, le të themi ata që kanë grabitur bankën në vendet e Bashkimit Evropian, që ende nuk është përcaktuar se cila ka qenë banka që është grabitur nga persona ende të paidentifikuar. Leonida, faleminderit për raportimin dhe për detajet në lidhje me këtë çështje. Shqipëria rezulton të tejkaloj Kroacin për të pushuar. Mediat britanike shkruajnë se ndërsa ndajnë të njëjtat brigje me Adriatikun, Shqipëria konkuron me çmime më të mira. The Bolton News thekson se vendi ynë ka çmimet më të përballueshme për të vizituar në Europë dhe informon britanikët për mundësitë e shumta të fluturimeve për ta zgjedhur si destinacion për pushimet. Shqipëria vjen të bëjë hënë mediat e huaja për potenciale turistike. Së fundmi përdishtë britanike dhe Bolton News e rëndit vendin tonë, si një nga destinacionet, me çmimet më të lira për të kaluar pushimet e verës. Të shkosh me pushime që emocionuese, por mund të jetë gjithashtu e kushtueshme, shkruan gazetarja Katie Collier në artikullin e saj. Gazetarja sugjeron britanikët se ekzistojnë shumë opsione me fluturime të disponueshme nga shumë linja ajrore drejt Shqipërisë. Një studim i fundit i Komisionit Evropian të udhëtimeve tregoi se pothuajse 3/4 e britanikëve u planifikojnë të udhëtojnë për pushime gjatë 6 muajve të ardhshëm, pavarësisht presioneve të vazhdueshme financiare dhe krizës, shkruhet në artikull. Shqipëria renditet të mesën e 9 destinacioneve europiane më të mira, ku pushimet nuk do të kushtonin shumë. Ushqimi në restoran zakonisht kushton rreth 6 euro për person, ndërsa një birë vetëm 1 euro. Gazeta britanike e përshkruan Shqipërinë si Kroacinë e ardhshme të Europës, ndërsa ndanë të njëtat brigjet të Adriatikut, si dhe ka të njëtat cilësi tërheqëse për pushuesit, duke përfshirë plazhet me erë të bardhë, ujërat e kristalt, male dhe shkëmbi mahnitës. Sipas The Bolton News, destinacioni i ri mesdhetar nuk është prekur ende nga rritja e çmimeve, si në Dubrovnik të Kroacisë, dhe mbetet një nga vendet më të përballueshme për të vizituar në Europë. Në artikull përmendet plazhi Sarandës dhe Ksamilit si ndër më të njohurit. Këto plazhe janë më shumë se 170 milje larg nga kryeqyteti Tirana, i cili ofron fluturime nga Manchesteri, si dhe janë vetëm 30 minuta me traget nga ishulli grek i Korfuzit. Ndonëse temperaturat e majit nuk janë shumë të larta, qyteti i Vlorës është mbushur me pushues. Turistë të huaj dhe vendas thonë se zgjedhin qytetin bregdetar për bukurinë, mikpritjen dhe çmimet e favorshme. Vlora mbetet destinacioni preferuar për turistët vendas dhe të huaj. Këtë muaj numri pushuesve është rritur ndjeshëm, ndonë se temperaturat nuk janë ende të larta. Turistët janë ka vende të ndryshme, ndërsa Vlorën e përshkruajnë si vend perfekt për të pushuar disa ditë. Jam nga Londra, kam bler apartament këtu te ku i ftohtë. Vlora është shumë e bukur, deti është i mrekullueshëm. Njerëzit janë të këndshëm dhe ushqimi shumë i mirë. Vlora ka detin, malin, gjithçka është perfekte.
Jam nga Belgjika, është era e parë që vizitoj Shqipërinë. Kemi eksploruar edhe qytete të tjera, tani jemi këtu në Vlorë. Do të qëndrojmë 5 ditë. Ushqimi është shumë i mirë, njerëzit po ashtu. Këtu mund të gjejmë gjithçka që nevojitet për pushime të mira. Fundjava e mbush Vlorën gjithashtu edhe me pushues vendas, kryesisht nga Tirana, të cilët kërkojnë qetësinë dhe relaksin pranë bregdetit. Sipas tyre Vlora ka ndryshuar, ndonë se ka ende nevojë për përmirësim. Nga vitin vit vjen gjithmonë duke përmirësuar gjërat që nga ambientet e krijuara. Ne kemi shpinë tonë, kështu që vinë fundjavëve. Kur kemi kohë? Sa do sa lek shpenzo? Për neve është pranueshëm. Ke çmime popullore, ke çmime, është për hoteli që ke atje, 200 euro, 300 euro nota, normal ka luks. Investimet, sa më shumë t'jenë, aq më të mira. Do të lëvizje edhe vetë personi, po të gatuash vetë, po të bësh pazarin vetë, gjitha. Edhe restorante, ka edhe restorante të mira, ka edhe restorante të lira. Pak ditë më parë, qyteti bregdetar çeli zyrtarisht sezonin turistik, ndërsa pritet që numri turistëve të jetë më i lartë se vitin e kaluar. Ne kemi ardhur në fund të Breaking News me mua Sipora Bitrin, por për çdo informacion mjafton klikoni në faqen abcnews.al, ku më vetëm një klik përditësoni me të reja dhe zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. ABC News e gjeni edhe në Valt Radios në frekuencën 105 FM. Vetëm pas pak do t'jeni me hapësirën informative Shqipëria sot me kolegen Fabiola Hoxha. Bashkëndajemi këtu, mirupafshim.